Përshëndetje, përshëndetje të dashur miqtë e mi. Ja ku po ritakohemi sërisht me mua Tiron Alilin për të ndarë një lajm shumë të bukur. Në këtë natë të madhe, në këtë natë të bekuar, duke e ditur që Gjesti ka patur një lidhje të jashtëzakonshme dhe vazhdon ta ketë këtë lidhje të jashtëzakonshme me besimin e tij, Zoti vuri dorë tek drejtësia. Zoti vuri dorë tek fati i Gjestit. Ditën e sotme, në këtë natë të Bajramit, Gjesti është liruar nga paraburgimi. Një paraburgim që në fillim u tha për 30 ditë që më pas Gjesti të merrte masën e dënimit, por siç duket faktet kanë treguar krejtësisht të kundërtën. Fansat e Gjestit, familjarët e tij janë tepër të gëzuar, lajmin e ka bërë të ditur avokati i çështjes. Në fakt nuk është se ka dhënë detaje rreth ngjarjes se çfarë do të ndodhë në vazhdim, nuk është se ka dhënë detaje rreth çështjes se si do të merren masat për Gjestin, a do të ndjekë në burg apo jo, por gjithsesi Gjesti është i lirë. Të gjithë janë gëzuar, sidomos fansat kanë filluar duke i uruar Gjestit në këtë ditë, kur edhe sot Gjesti ka një pikë tjetër, është liruar pikërisht në ditëlindjen e vëllaut të tij që Gjesti tashmë e ka humbur. Besoj që Gjesti do të ketë një prononcim në rrjetet sociale për të gjithë ndjekësit edhe fansat e tij. Unë i uroj lirim nga burgu dhe uroj me zemër që Gjesti të vetëdijesohet dhe të mos të bëjë më gabime të cilat i ka bërë në rastin me kompaninë Onima, edhe pse drejtuesi i kësaj kompanie, Erkand Shabani, tha që do të nxirrte video ku Gjesti kishte kërcënuar edhe më herët.